ka një konspiracion në rrjetet sociale që e lidh vizitën tuaj me atë të Belind Këlliçit. Ishte vizita juaj në Kongresin Amerikan e raportuar me Belind Këlliçin? Unë respektoj si dy lideret e së ardhmes së Shqipërisë. Unë respektoj gjithë ëndrat e shokëve, po s'ka konspiracion. Nuk ka lidhje, okay. Elona, përpara se të vazhdojmë bashkë, më lërta pyes pak Belind Këlliçin, shok me Lalierin Belind? Po lërë qofë më qatë të mund bëshe të më... Do me thënë, gjithë shka mund të apërnojë për veten time, po të... Të më shigjetohet kjo pytje, të më drejtohet kjo pytje, që është ofendim për mua. Dhe për gjithë qyvetar të... Shë të kopë, shë të se në gjimnasme... Qyvetar të opozitës, s'kam asë një brez, nuk jam një brez në të, asë nuk jam i ardhur në Tiranë. As nuk kam asë një lidhje i humbe votat e të ardhur me këtë gjithë. Ma lërë mua atë pjesë. Pa mëra, kësë jam garë, nuk jam asë në fushat. As nuk e urej kërë i qytetin, edhe as nuk i kam fut njerë njerëzve durët në përgjepa. As nuk kam një ola gjakun për të mija. Shqës kam asë një përbashkat për.